4 persona u arrestuan nga policia e Tiranës pasi u kapën në flagrant duke tentuar të transportonin 7 emigrantë të paligjshëm për të kaluar kufirin. Rafael Dema, 27 vjeç, Enrico Gjona, 24 vjeç, Arnold Kërçi, 27 vjeç dhe Mehmet Bregu, 46 vjeç, të katërt banues në krye qytet ranë pranga në kuadër të operacionit të koduar para Roja 3. Gjithashtu është shpallur në kërkim organizatori i kësaj veprimtarie të paligjshme, shtetasim iniciale DC 38 vjeç. Sipas uniformave blu, trafikantët u kishin marrë nga 600 euro secilit për klandestinëve për të kaluar ato drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Shtetasit e arrestuar u kapën në flagrancë në Vlorë duke transportuar me dy automjete 7 emigrantë, të cilëve kundrejt pagesës 600 euro për person, ju kishin premtuar transportimin nga Konispoli në drejtim të Shkodrës dhe Kuksit me qëllim kalimin e tyre në pikën kufitare me Malin e Zi dhe Kosovën, me destinacion final vendet të Bashkimit Evropian. Pas arrestimit të këtyre personave dhe verifikimeve të kryera, rezultoi se shtetasi Rafael Dema i kishte shkelur masën e sigurisë arrest në shtëpi. Në vijim të veprimeve u proceduan penalisht ato emigrantët e paligjshëm për veprën penale kalimi i paligjshëm i kufirit shtatror, ndërkohë që u sekuestruan dy automjete dhe 4 celulare që do të shërbejnë si materiale timore. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë për veprime të mëtejshme.